më pyete pak më parë me Sorosin, unë kam bindje që po është Sorosi organizatori i kësaj gjë, jo është punë lekësh kjo, se shqiptarët e kanë memorin nga lekët. Po erdhi leku, moraj muhabeti. Është punë lekësh kjo gjë. Është punë manipulimi, është punë turmash, po patjetër duhen ca lek për këtë gjëra, po jo për të shpërndar lek, po hajde në protestat të jap lek. Se kjo është për te çdo lloj imagjinate njerëzore. Po është një protestë që ka domethënë është në okelon e revolucionit Flamingo, e cila nuk ka lindë në Shqipëri. Është një ide e importuar nga jashtë për qëllimet e politikës amerikane, demokratët kundër republikanëve, ku më së shumti në fokus janë bizneset e familjes Trump. Shqipëria është një nga vendet ku ata kanë vendosur ose kanë ndërmjetësuar të bëjnë një investim, dhe ky ishte shkaku dhe arsyeja për të legjitimuar një skem keq përdorimi edhe të ndjesive që përshkruan ti për veten tënde, që i kanë shumë njerëz. Asun jam i lumtur me qeverisin, por kam kohë që jam i lumtur me qeverisin. Dhe nuk është kjo çështje. Por unë mendoj që njeriu reagon ka mënyra të tilla të reagojë, por jo të jetë viktimë e një manipulimi masiv në emër të një revolucioni të madh që nuk është as shqiptar, që i takon një politike tjetër, një shteti tjetër, dhe ju dini sa dashamirës jam unë me amerikanët. Futëm këtë dashamirëse të mëdhej dhe u thonë që s'kërcet fare për ta. Dhe në këtë pikë unë nuk e lejoj dot veten në këtë fazë, në këtë moshë, që të jem i manipuluar nga agenda të kësaj natyre. Kjo është e para. Në qoftë se ajo do ishte një protestë normale kundër qeverisjes, do ishte gjëja më normale, absolutisht do ishte gjëja më normale, dhe është gjë normale, për atë pjesë që është gënjur, ato pjesë që besojnë vërtet tek qeverisja, ata duhen meritojnë respekt, por janë të përdorur.